Personazhi i episodit të sotëm më jep shpresë se do të jetë një rrëfim i mirë. Kur e takova në kafen tek Sofi, dhe ai porositi një kakao, isha e bindur që më takoi për kortezi dhe se pas 3 orësh bisedë do thoshte jo. Në fakt, nuk tha as po, as jo. Nuk dua t'ju shpjegoj sa ankthe e bartin takimet për intervista, por ja ku jemi këtu me një nga mendjet fine të botës tonë, Primo Shllaku. Faleminderit zoti Shllaku që i that po intervistës time. Faleminderit për ju. Çfarë është për ju një intervistë e mirë? Intervista e mirë është një intervistë e rrallë. Që do thotë, nuk është ajo intervistë që ndodh 2 ditë mës një intervistë tjetër. Pra, që ne të kemi diçka për thënë, duhet piqet ai fruti i ri që kërkohet te intervista fundit. Unë mendoj se intervista e mirë e detyron gazetarin, intervistuesin, për një njohje më të thellë. Një pjesë e madhe e njerëzve kanë mrrit klimaksin e tyre informativ dhe nuk kanë se çfarë të thonë. Pra, rreziku i madh është se ata përsërisin veten. Atë ditë që unë ta shoh se s'kam çfarë them, unë do jo refuzoj të gjithë. Çfarë mendoni ju për rrëfimin? Rrëfimi është i vjetër sa ç'është njeriu në tokë. Nis në fillim ishte fjala. Po. Pse njerëzit e kanë të nevojshme të rrëfehen? Dhe bota një disa rrëfime, rrëfimet e priftit, e psikoterapisti, rrëfimit e nana, të shoqja, të shoku. Tani rrëfehen në mediat sociale, në Facebook, në Instagram, në emisione. Mendimi im është se njeriu ka gjithmonë diçka për thënë, sepse njeriu i intereson eksperienca njerëzore dhe rrëfimi është pasqyrimi një eksperiencë njerëzore. Por mos jeni shumë të sigurt se njerëzit kanë nevojë për të rrëfyer. Në botën tonë shqiptare për shembull, por edhe në Sicili, por edhe në Francë, por edhe kudo në botë njerëzit kanë shumë më tepër arsye për të mos rrëfyer se sa për të rrëfyer. Tek ne që kemi dalë nga një tunel i zi heshtjeje, ideja për me fol nuk është nga më të mirat. Është më e mirë me hesht. Ata që kanë vendos me fol janë në kohën e kundërt të atyre që kanë vendos me hesht. Unë jam për fimin. Ju jeni për të folur. E di që kam vënë re, zoti Shllaku, që në përgjithësi, historikisht, jo vetëm tani, por unë jam dëshmitare dhe kronikane e kësaj kohe, kurse ju i përkisni disa kohëve, për fatin e mirë dhe të kësaj interviste, ku kemi që farjapi mesazh për ata që nuk i kanë jetuar disa kohë. Ka një asnjësi, një heshtje të njerëzve të mençum, dhe flasin më shumë ata që nxitohen. Francezët duhet kenë një thënie, ju më korrigjoni nëse unë gaboj, sa ta mendoj zgjuari, budallaj e bëri. Mua më duket sikur tani më shumë po flasin idiotët. Dhe njerëzit e mendjet fine, mendjet e sofistikuara janë shumë të pakta që i thon po rrëfimit, që flasin, që e thon fjalën e tyre, dhe një farë forme në një lloj mënyre shoqëria edhe humbet shumë. Unë nuk e kam parasysh rrëfimin si barcelet ose si anekdot. Rrëfimi është i tillë kur është me të gjitha shkronjat e mëdha, por kur është i guximshëm, trimosh. Mendjet e holla për cilin po flisi ju, tek ne nuk janë vullnete të guximshme. Dhe ky mos bashk banim, pra në të njëjtin person, i mendjes hollë dhe i vullnetit guximshëm, kanë sjellë këtë krizë, dhe kriza është shumë e madhe. Kriza është shumë e madhe. Nga vjen dhe pse? Jemi konformistë të shoqëri? Sepse ne vim nga një kulturë heshtje, nga një kulturë nërëdhje, nga një kulturë represioni. Dhe me që ne nuk e kemi largu atë kulturë dhe atë substrat kulture, po ajo në rru vetë se i maroj fryma,
atëherë ata vazhdojnë e ne me besu se ajo kohë është prapë këtu. A ka diçka që mund të bëhet? Është dikush disa? Apo një organizëm, apo një lloj iniciative që mund ta ndryshojë se kultura është e vështirë në fakt ndryshohet edhe atë. Jo, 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 jo po e shpërlani mendjen njerëzore në kuptimin e mirë të fjalës. Pra, po i lani ato kleçkat që kanë mbetë me intervistat, me kërkimin për vullnete guximtare, për mendjet holla, për të dyja bashk ku gjenden. Dhe kjo është një punë shumë e mirë, por ndërkaq ne po humim histori të jashtëzakonshme. Po humim histori të jashtëzakonshme që ka ndodhur, të cilat heshten për frikë. Ose sepse ata njerëz që i din kujtojnë se nuk ka ndryshu kalendari, ose edhe për arsyen tjetër më të thjeshtë edhe më fatkeqe se menojnë se është imorale me tregu. Cili është për ju arketipi intelektualit shqiptar sot? Arketipi intelektualit janë gjithkund një lloj. Po ne kujtojmë se intelektualit janë vetëm njerëzit që i merren me punë menore. Kjo nuk mjafton. Kjo nuk mjafton. Kjo është koncept marksist. Intelektuali është njeri i cili krijon. Për nëryshe do ishin edhe rojet e shkollave ose këta të security që janë në për parkingje ose në për shu, edhe ata nuk bajnë nëjë punë fizike, absolutisht, punë menore kanë. Pra, lexojnë targat, kështu, por nuk janë intelektual. Intelektuali krijon për hiqit. Intelektuali është farefis me zotat. Intelektuali i prin shoqërisë, i prin temave të mëdha. Intelektuali është një eko e shpirtit shoqërisë. E kemi ne këtë? Në Shqipërinë? Po, e kemi. Është vërtet që e kemi. I kemi këta generator të menimit ndryshe, të veprimit ndryshe, po deshet i të krijimit ndryshe, por janë një minoritet i papërfjetshëm. Pra, që janë minoritet, nuk ka nëjtë keqe, sepse ato grupime që i prinë shoqërisë kanë qenë gjithmonë minoritete. Pakica. Po këta janë minoritete të papërfjetshme. Do më thanë që driplohen letë nga majoritetet e përfjellshme që i bëjnë ligjin. A është kjo Shqipëria e sotme, ajo që ju, nuk po them keni ndëruar, po e keni pritur pak a shumë, e keni ditur gjithmonë që në këto ujra do t'jemi dhe ka një histori që përsëritet, që me rilindasit, që më pas me diktaturën, më pas me pluralizmin, a e përsërisim ne tërkohës historinë tonë të njëjtën? Unë kam le edhe jam ba 23 vjeq, 43 vjeq jam ba në një serë heshtjeje. Dhe ardhja e nërshimit, nuk po e kualifikoj o demokraci o nërshim sistemesh, sepse ka hanë shumë diskutim, ka sjell një dëvërtet shumë të madhe që është liria fjallës. Dhe unë e shijoj shumë. Dhe për mu, kjo është edhe hapsina e vetme që më ka mungu. Kështu që nuk jam kritik në i fatit. Keni Facebook, Instagram? Po. Ku shkruani? Shkruani aty e përdoni atë si hapsirë që janë? Në Facebook. Më shkruin edhe i përgjigje. A ka gjëra që ju duken mediokre, banale në Facebook? Ju shqetson ajo liria e fjallës? E kishë përdoru? Pa tjetër. Ka një turmë sorrash edhe korbash që janë specializu për linqim. Adin? Por një njeri që i ka dalësot disa ideve, e ka marrë parasysh edhe rezikun dhe
është i veshur me një fije, me një fill korace për i qelikut, e cila i siguron ati të gjitha komoditetet e përgjigjes si mas parimeve. Po, ju jeni primoshllaku, jeni një mendje vërtet e sofistikuar, një mendje e ditur. Jo të gjithë e kanë fuqinë për të bashkëjetuar me linçimin. Dhe me që vjen edhe për shkak të lirisë së fjalës. Të keq interpretuar dhe të keq përdorur nga disa grupe që ju i thoni sora etj etj. Si e këshilloni një njeri që ndoshta nuk e ka këtë aftësi, si mund të dalë dhe a mendon në fakt që kjo e dëmton shoqërinë? Nuk është problem as i primos, as i çdo primoje e tjetër. Problemi është këtu. Në qovë se ti ke dalë në pjacë për me ofru disa ide, ti duhet e shumë i sigurt se ato ide janë të mira në qovë se nuk i pëlqejnë gjithve. Dhe në qovë se ti kujton qitë, ide të tuja janë të mira dhe duhet në pëlqyjë, ti e gabim. Jepi fund asaj dritare, mos del, hapi dritare tjetër. Ka është punë sofistikimit këtu. Adin, ai njeri që del me... Me shpak punë karakterit? Po, edhe punë karakterit është punë formimit. Mm-hmm. Karakteri është formim, është punë formimit. Në qofë se ti e din se ajo që ti do të thush, është një rëfim që i ka mungu veshit të shoqënis, mm-hmm. dele thuja ashtu si e din. Pa qka se dikush edhe mund të hedhe gurmi ty. Jetojmë në epokën e imazhit, për shembull, njerëzit janë shumë të shqetësuar për përshtypjen që lënë tek tjerët. Gjithmonë, çfarë imazhi po krijojnë dhe jo në fakt për të vërtetën. E vërteta duket sikur e ka zhbjerrur, e ka humbur peshën dhe sharmin e saj. Po. Këta njerëz që kanë frikë ose që murrojnë, për thënë, këta nuk janë njerëz të pjacës. Pra, nuk janë të lidhur kërkund. Edhe duhen me ardhë për hiqit edhe me fitu të gjitha pikt për i herë. Shqipe ata luan të safarit i të gjithi ketë gërdhishun. E kanë kokën saj kazan, po të gërdhishun janë hundsh. Ftyra aty në është ka shenja luftet. Pa këtë dhej makjajji, nuk i rekomandoj kuj me u fut nësë një doj mundje, nësë i doj dy luftimit. Kalojmë pak të gëgnishtja. Është një nga gjërat që përshka këndorta dhe të originës, unë jam matjane, kështu që gëgnishtja më kujton gjushërit, pavarësisht se unë jam bindur standartizimit gjuhës Shqipe që me abetare. Kështu që në Tiranë ato vitet e para, si studente, më thonin, ah, nuk duke shie nga mati, sepse kisha gjuhën e standartizuar. Ju jeni një luftëtar i pa epur dhe një njeri që keni humbur ndoshta nga fama dhe suksesi juaj dhe për shkak se i keni besuar gëgnishtes. Dua t'ju them diçka. E dini ju, zoti Shllaku, se të rinë sot din gëgnisht nga këngët? Keni dëgjuar për shumbull për Elvana Gjatën apo Ledri Vullën? Gëgnishtja është shumë e suksesshme dhe shumë e përdorur gjerësisht në këngë. Ju po më thoni diçka që kujtoni se i përket vetëm botës tuaj, moshës tuaj. Këtë ai di. Di edhe repistat e Kosovës të cilët janë bile kanëherë janë subdialektal. Por unë nuk dyshoj se gjua Shqipe nuk mund të ekzistoj ma si ai lejleku me i kam. Që pushon kështu. Nuk ekziston ma. Ajo është punë marume, a kupton? Nuk e di a do të arrij unë, as do të arrij unë. Nuk e di a kam dhënë unë në i kontribut apo jo. Unë e di që rishikimi, revizionimi, po përmendi një term të kostallarit me cilin ai përpiqej të intimidonte bashkëpunëtorët e tij, revizionimi i standardit ka ndodhur
ka 30 vjet që ka ndodh, po ndodh dhe ne presim vetëm ndryrimin e brezave. Po ka një tendenca a të ngrosë zemrën, qoftë edhe për arsye jo të librave, po të muzikës që ka një tendencë tek brezi i ri, se të gjitha bashkë ndoshta mund bëjnë fuqin. Një gjo, janë një seri konkursesh, pra ne na duhet këtu një sociolinguist, që unë nuk jam. A kemi ne sociolinguist në Shqipëri? Nuk kemi asë një sociolinguist, bile procesi i normëzimit të gjuhësh nuk është udhëheq nga sociolinguist. Është i soi si me thjerë me ba një operacion, me thjerë, po themi ne, një mishtar, sepse ai pret mish. Në fakt, ti e ke thjerë me ba operacion, dikuj edhe me shpëtu jetën. Pra, edhe nga pikpamja e kompetencave, edhe nga pikpamja e profesionalizmit, aty nuk ka pas asë një profesionist. Tu ja fillu prej Eqerem Çabet, i cili ishte etimolog. Në qofë se duhem të arrokim problemin seriozisht dhe t'i themi. Po, seriozisht. Edhe ai nuk ka qenë. Pavarësisht ai thuhet që nuk ka qenë dakord, ka rekomandu ritmet tjera, ka rekomandu studime dialektologjike të cilat nuk u banë kur, por instituti i atëhershëm u ngut që të kryente proceset e tjerë e tjerë. A kupton? Pra, unë nuk jam sociolinguist, unë di që gjua letrare është gjua letërsisë. Ne na metet me shkru letërsi të bukur. Letërsinë e bukur na po e shkrujmë. Por letërsia e bukur që shkrujmë na për shkak të ekspresionit, geg, është e pa promovume. Po presim që të vinë mendje më të ftofta, mendje më të nishme, të vinë njerëz më të përgjeshëm në krye të nëpunëve, se letërsia është ajo që përcakton. Si mund t'ja bëjmë që ti mund t'i detyrojmë vlonjatët e Pelensit, Sarandiotë, Gjirokastritët të flasin në gegnisht? Po pse kujt ishin ata dugagjinësit, ata kosovarë që po i detyrojmë me folë të shqisht? Kujt janë ata? Janë të në i shtetit tjetër? Hajde gjenë nërat e asimilimit të ka dalëshëm punëve, a kuptan? Jo me na metë gjysa e Shqipës për jashtë, e gjysa letërsisë Shqipës për jashtë, pse jam mush menja 2-3 udhëheqësve si sot janë në listën e zesë, janë në tanat e mumë. Mandej, popullësia gege është 2/3, është 60-70% e shqiptarëve. Për çka u dashka me i qa hallin unë përmetarëve edhe aty në, që i thonë, të Pelenasve. A kuptën, shqiptarë janë, hajde të ulemi edhe të përcaktojmë një diçka që t'ua përgdhel veshin gjithve. Unë kam lexuar që ju shkoni keni një shtëpi në Vuno, që është në fakt shtëpia e gruas, dhe shkoni shpesh jetoni atje. Kuptohesh mirë me ata, besoj, kur flet. Kjo është një nga gënjeshtrat e mëdha, pra, të atij regjimit, se ne s'kuptohemi njëri me tjetrin. Dhe unë i kam pyet disa herë, edhe këtë e kam thënë, po më detyron me përsërit, po më qitet shtik. Atë pavarësinë me 28 nanor, kush e bani? A nuk e ban gegë të tost? Kështë ju morën vërtet ata? Që është punë e madhe, nuk ishte puna që pahamë, apo pahamë grosh, apo pahamë makarona. Ishte puna me nxjerë i shtetë të ri, me i mush mene në kancelarive botore. Si janë marë vërtet ata njëni me tjetëri? Kurse kishim gjuën. E kuptan? Janë alibi që i kanë ra ata, janë qesharake. Kuptan, nuk berë mund me ta. Cilat janë vëndet miket Shqipërisë si pas jush? Kush? Si pas mëndjes tuaj. Kush janë vëndet e huaja miket Shqipërisë, që na kanë dashur gjithmonë pa kushta? Shiko, misia midis shteteve është e lloj, nuk është krushqi. Nuk ka krushqi që unë e duhe se janë nipat e mi këtu. Nuk ka. Misia është aji që mikë ke ate që ti i intereson. A kuptën? Dhe janë misë, janë ata që
ne nuk i interesojmë, ta dish. Masane, këtu fillon edhe dalimi i miqve të afër dhe i miqve të largët. Sa ma shumë që ti interesosh dikuj, aq ma miq i mirje, por sa ma shumë ti interesosh edhe sa ma shumë që ai ta shikon hatrin, aq ma i dashur je për te. Këtu pra kemi një gamë të gjanë, marrëdhënies, lidhjes. Sot për sot, për shembull, ne jemi miq me amerikanët. Ata nxorën Kosovën, me herë rëmbyn Shqipnin, ja nxorën prej gojët komunizmit dhe sistemit botnor. Ata ishin që e mbrojtën Enver Hoxhën dhe e ullëzun të nxirë të jashtë këtë bazën sovjetik nga baza e Vlonës. Ata ishin. Zdel të Rusi për atje, pse i tha Enver Hoxha që i gishtin, ne na përlante për 5 orë Rusi në 60. I tha Amerika, ik tashti, tha se zdon më. Jo po, i tha Rusi Amerikës, i tha, ti mos hynë, unë nuk hynë, tha. A kupta? Dhe në një intervist, një nga udhëheqësit, e këti veni, tha që ne deshem me u lidh me Amerikën, po Amerika na dhe jo vazhdoni, dhe ne u lidhem me Kinën. Përputhet, kret. Përputhen. Përputhen. Tani, për shumbull, po të t'jap disa emra. Italia, Turqia, Greqia, Gjermania, cilët janë vëndet që do veqoje që ne duhet i kemi miq se zbë. Ne duhet i kemi të gjithë, se nuk na vjen as gjeki që nga fshin si një e unë nuk kam studiu për diplomaci, po i farë nuhatje dhe kam se kam shumë kohë në këtë pazar edhe diqa kam arrit me marrë veshtë, edhe unë. Ne për shumë mik natural, kemi Austrinë, sa ata na banë shtetë, a kuptan? Mirë pa Austria, mas luftës dytë botënore, mas luftës parë botënore, u shpërba, dhe ajo është një shtetë i vogël, por lidhjet e dashurisë dhe të miqësisë edhe të kujdestarisë i ka të forta. Italia, që ishte bashkënun me te në historinë e pavarësisë, bani gafën e madhe nga pushtoj nga prishë shpinë dhe solli komunizmin. Dë bëj mëretin, kryoj boshlek pushtetit edhe ardhen prej malit, këta e gjetën vendin bosh. O, ta ku futen mërën, e gjetën voto di potere, do më thanë boshlek pushtetit. Na prishen shpin, italiant. Italiant na prishen shpin. Kishim punën mirë ne, do evoloshim ne, do evoloshim, si kur se kemi evolu, me gjithë korupcionin edhe me gjithë e reakcionin e madhë që i bëhet shtetit edhe punëve publike të na, ne kemi evolu, mos flasim marzina. Por, janë marrë ashtë qeshtja me keqef me nejti, dhe sa do me i dhanë ati, se ai tjetëri vjen ka interes. Turqia për shumull ka interesa me ringrit një hartë për anorake, me ringrit, sa me ngrit. Jo më arme të pushtu, po kështu. Mirë po, në qofë se ti jep ati gjuën, i jep gjuën në përshkolla, a i ka me të përmësu sa ty, a i ka me pagu paren e dynjas, që turqishtë atë mësohet në mësë të madhe, për anglesë, anglesë nuk ta kanë përru, ne mësu sa anglishtit. Asë se vrasin menen fare. Pra, ne duhet kemi shumë kujdes të ruim orientimet tona. Adi? Të ruim orientimet tona derit përëndimit, sepse jemi një popull shumë sensitiv, me shumë fe, me shumë orientime, i pa një nësy e kemi ka linja, tjetën e kemi nga përëndimi, a kuptan, dhe sfidat janë të mdoa se linja nuk është ma e vorëfën, si ka qenë dikur, linja nuk është ma pushtuese si, po, ne të konsolidojmë i herë psikosintezën tonë, të bëhemi, marim një profil të plot, të na përshkruhet mirë,
bashkuan vijat dhe pikat, marim me profil, masanej ne bahemi, se ati si ashtë puna. Veni ma mik i paranurisë Osmane ka qenë Franca, qysh në kohën e Charlie të parë, ata kanë pas ambasad me te dhe kanë lidh e kanë zidh së bashku. Nuk e gjeti gja Francën, po Franca ishte Francëve. Franca në atë kohë ishte Francë. Kurse ne në atë kohë si ishim Shqipni, ishim Arbni o Albani. Në kuptimin e kësaj, pra, do të them që politikanët shqiptarë nuk mund t'i lanë nuk mund t'i lanë këto çështje si dele pa zot. Pa ata duhet marrin përgjegjësi të mëdha kur fusin kur hapin vrima të tilla në morin e vetdijes dhe të nërgjezës kombëtare shqiptare, i cili tashmë është shumë shosh, shumë poroz, me shumë vrima, a kupton? Dhe në qofë se ne menojmë me shku të Evropa, noshta jo të ky institucion nërkombëtar si quhet EU, po të Evropa si mitër kulturore e jona e dëshmume prej balshajve e këtej, atëherë ne duhet jemi shumë kujdes, sepse ka interes, ka shumë interes. A, që të hapet një fakultetit turqishtes, jam dakord, pse, unë do më shku me studiu turqisht, ke sa dush, në për France, në Gjermanie ke universitete, po më ardhë me mësu mu, fëmija jem me dëshirë, ose me ashtu, adin? Se masane vjen fëmija i thotë, shiko këtu, në qofë shëtu, ne t'japim i bursë, mëso, e merë atje, a kuptën? Cili është prototipi si pasua i politikanit dhe në përgjësit i udhëheqësve shqiptarë, diçka që ndoshta e kanë përbashkët? Jemi ne krenar, jemi konformist, jemi servil, jemi inferior, unë po hamëndësoj, po jam kurioze të di përfaktimin tuaj. E kemi një, në shqiptartë, e kemi një arketip. Arketipi është Albin Kurti, i cili nuk ka ma pak shqiptarë se unë e ti. Pa mërësi se ti e të tërkantëshi i formimit kombis shqiptarë, matë kur bin kërujë, pra je në zemrë, në bërthamen e saja, kështu tonë pak të nadin. Unë zvuj nga inferioriteti i shqiptarizmit, po ti e ke, si Matjane, e ke të specifikume. Falemderit edhe unë sot e mësova. Du të kësha ditur shumë ko më parë, të kësha qënë më krenare. Nuk ka gjënë, a i dim na, na që si jemi preja me. Problemja kë, që ne e kemi një kryeministër. Ai kryeministër ose ai politikan shqiptar i cili ka ardhë në pushtet me parime, me ide për ta quë për para të gjitha problemet që janë rrugës, pra që nuk janë të përfundume, duhet të marri parasysh se duhet me rezistu. A kuptën? Dhe këta të binë, këta të hujtë, të binë kokës, bam, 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 masa ne i tonë, po hajde në atë rëgohë si të bëjmë. A kuptën? Cili është shqiptari juaj i preferuar historikisht? Ndoshta nuk jeton më. Me siguri nuk jeton më. Jo, jo. Jo, ma jo. Shqiptarët janë popullë shumë simpatikë, i paftë për me kooptu, kuptohet, po kjo është një smundje kombëtare. Për qëfar? Për kooptim, me bashkëvepru. A kuptohet? Kooperu. Po pra, ne nuk e kemi këtë punë, nuk e ka shkolla shqiptare, kur e ka pas me hope dhe nuk është këthy kur në kulturë. Në basa ne, në rjadat historike, minimet që në kanë bëhat hujt, ka qenë në pikrisht mos me lanë shqiptarët me u dëritu tanë një dëritim si lullë djelat që si dhe të gjithë ka me ftyrë kanë gjenë. Si shpjegohet, Zoti Shllaku, që si individ i kin jashtë, po edhe në Shqipëri, si individ vetëm, është i sukses shumë shqiptarit, qëfar ndodhë me ne si shoqëri, dhe pse kemi atë pafësin që thonë?
të koperimit? Ne gjo, ne nuk e kemi koperimin, ose e kemi shpërndame në mënyrë jo të barabart në gjithë territorin, për shembull, jugu është më koperus. Jugu, edhe po të shifsh, fshatrat e jugut janë shpinë, shpinë, njëna me tjetërin, pra kanë rujt njëni tjetërin, se po doxhe imja kalon nga shatia jote të unë, a kupten? Kullat e malsis atje të na e kësi punë, një këtu, një atje, a kupten? Ka thonë, këtu jam unë, kur ka dasht me folë me ty, ka lëshu i zan, edhe për qa, kur vdiste në kush, pjesën tjetër, ata s'kanë komuniku në rvedi. Pse? Pse? Sepse është, kanë qenë kushtet e tila, a kupten? Kanë qenë ma të pasur në ata, ma autonom. Ma të pasur verim? Po pa tjetër, po pa tjetër, që kur je i pasur, shke nevoj me shku me kërku kryptaj tjetëri, a kupten? Pse do shkoshti, a kupten? Kotë për hirt mardhanjeve, nuk shkohet. Atëherë që bëhet, ti je i vetë mjaftushëm. Mirë po, kur ardhen kohët e pavarësis, kombi nuk mund të cilët më si tas tjerë që bjen shkelin një tas e bjen një notë. Kombi është akord. Bam, bam, pra do shkel shumë për me dalë një notë. Edhe aja notë është e nërshme për gjitha një nga një. Është një gestalt tjetër. Kështu që jugu nuk i ka dhënë pak këti vend, i ka dhënë idenë e bashkë veprimit. E bukur kjo. Një gjë që më ka bërë përshtypje dhe që të them të drejten sa ere kam dhe gjuar dhe për njerës të tjerë, të jepi ndjenjën krenarie, sepse ju e thatë shumë bukur, kombi është akord dhe edhe këto temat e kombi gjithmonë të gjithve na inspirojnë, na frymëzojnë, zoti Shllaku. Në momentin e daljes nga diktatura, shumë intelektual kanë emigruar në Greqi, shumë prej tyre i kanë rrëfyer dhe publikisht që kanë bërë punë të rënda për të mbajtur familjet dhe fëmijët e tyre. Ju keni qenë njëri prej tyre, po ju keni dhe mësim frëngjishteje, të rinë dhe gretë. Me thënë drejten, mësues më të mirë frëngjishtje të rinë grekë zdo të kishin dhe nuk e di, e dinin këtë, ju adhuronin, kishin këtë sensin që një mësus, vërtet, jo në nivelin e gjithë mësuesve që japin frëngjisht, po ju jep të atyre frëngjisht, po ju mëson të atyre gjuhën frëngë? Një gjo, adhurimi i shqiptarve në Greqi është si me kërku akullnaja në Sahar. Vërtet. Edhe për ju? Po pa tjetër. Pa tjetër. Unë isha thirë për me nxerë nga balta disa nxanësa kokë në gjeshur, që s'kishte pas pedagog me i marë në dorë. A kupton? Dhe për këtë arsye dhe kam kërku lekë shumë. Kam pyet. Sa mirë ke bërë. Po që kujtove? I kam thanë, kene përdorë këtë metodë, këtë metodë, këtë metodë dhe këtë. Po i kemi përdorë. Nuk bënë. Atëherë, kam përdorë metodën time, e cila është metoda e pedagogjisë shqiptare. Jam nërdhuc. Me ju nërdhuc, do me thanë, me kërsnu me ftyrë. Adin, aj nuk më ka dashtë, edhe unë i kam thanë, unë jam i fundit. Mas bjetë, s'ka ma. I kam thanë prindve. Më kanë thanë, jo, ne ta kemi lanë dorë ty edhe kësi punë. Dhe që ditërisht, në zanësi ka kalu nga 4, po themi ne, të 5, në njënje dhe të 6, po jo ma të erë, pse? Se ishin bubuna, i thoshin ata, ishin kokë nxeshën, ishin me ramurin, e ke pasysh? Pra, nuk ka vend, është historie dhimsh me kja, po unë po e rëfej, sepse ka ma lavdi kështu për mu. E bukur, po. Se sa të më adhoronin. Si janë nxënësit në shqiptar, mos jemi më inteligentë ne? Ne jemi shumë inteligentë, a kupton? Pra, si makina, jemi shumë më inteligente. Jemi shumë smart, a kupton? Por, kur vjen puna masanej me maru shkollen, të gjithë atë inteligencë që kemi, e kthejmë në dinakëri. Dhe këtu shkolla, kultura shqiptare ka dështu me sukses. Pra ne nuk imsojmë njerëzit
inteligenta ti mësojmë edhe knasin e sakrific. Aty ne i mësojmë joshjen e përfitimit dhe ata bëhen dinak. Kjo ndoshta është fatkeqësia jonë. Ju dini... Jo ndoshta, është fatkeqësia jonë. Kjo është fatkeqësia jonë, ju besoj. Ju dini, gjermanisht, frëngjishtën e keni mësuar vetë autodidakt. Apo në një pjesë gjuhë. Po mësohen vetë, o shkohet në vend atje edhe mësohet, edhe është prepë ke mësuar vetë, se s'ta ka mësuar kush. A kupton? Okej, ke sa dush fshatar nga jugu, nga veriu që kanë mësuar greqishtën për shembull, o gjermanishtën, o italishtën edhe të mahnisin, a kupton? Vetë kanë mësuar. Ne, unë kam mësuar gjuhë në kohën kur ne nuk kishim mundësi me pas kontakt. Kështu që ajo autodidaksia është një lloj udhëtimit që bën njeriu në botën e jashtë me pa lviz. A din? Dhe kjo është edhe dhuntia e madhe e mendjes njerëzore dhe atij që ja ka kriju kështu se ne arratisemi prej ku jemi edhe pse kanti kemi të gozhdume për dysheme. Tani do t'i numrojmë pak gjuhët. Gjermanisht, frëngjisht, anglisht, italisht, tjetër, greqisht? Shiko këtu, më si numëro. Okej, okay, mirë. Hoqja dorë. Kush është, cila është gjuha e preferuar ose që ju mendoni që kjo është gjuha më e bukur në botë? Gjuha më e bukur në botë është gjuha e nanave. E di, po përveç shqipes e kjo. Ja, jo, pas nuk kam, shqipes. Nuk kam tjetër. Mirë, pas ata i kam njerë ka gjitha unë. Kë preferon? Jo, në gratë e babësat, nuk më duhet gjaja, po unë nuk merrem me klasifikime kotë për hatër të numrave. Unë them, ma e bukra është Shqipja, ma e vorfënja është Shqipja, a kuptan, por unë e du, sepse aja është hisja ime, e djelit. Po një gjuhë huaj që e preferoni, që mendoni që është gjuhë fort? Gjuhë e bukur është nga ana strukturave. Pra kur vjen njeriu edhe marron për gjuhë letërsi, kur përkthen, kur fillon të shkruan vetë, atëherë fillon të kupton për shembull se nuk është Skoda si Mercedesi, gjermanisht jo. Okej. Okay. Me që dolëm te makinat, un kam zbuluar që ju jeni një pasionant i makinave. Jepni makinës shpejt madje në autostradë. Ju pëlqen. Tashti, më trego pak për këtë pasion. Nëse ky emision destinohet për publik, po kam frikë se po denoncoj veten edhe ma nxjerrin kur shkoj me i thonë ma hiqni një gjobën ose më jepni patentën, më thonë ke deklaruar vetë te Kazhania. S'ka gjë më se mediat kështu do thuash, nuk thon të vërtetat asnjëherë. Kështu që do ta gjesh mënyrë. Jo, okay. un kam frikë të vërtetën time, jo të mediave. Okej. Okay. Mirë. Unë kam pasion të madh automobilizmin, bile edhe avionat, të gjitha ato që vijnë vizje me motorra, me djegje të mërëndshme. Jam rrit në një ambient motoristash te dajat e mi edhe njerëzisht që më dukëshin se bashin mërkulli kur i montoshin ata dhe mënej me një tërhecën e litarit aty mushe i një borë plot me tym e me zhurm. A ke parasysh? Për synin e një fëmije ishte më shumë se cirk. A kupton? Makinën e du shumë, është një ndër dashnijet e mia të përjetshme. Dikur, kur makinë kishte vetëm sekretari i parë i partisë, unë gjeshe mënyrën me jetë s'kata ka dalë afër një i benzit, që ishte 20 vjeç, i vjetër, edhe hidhëshe sytë kështu e kupten, edhe i shifshe jo marshat, jo timonin, jo noj komfort që kishte mëran saloni e tjere tjere. Kjo ishte fëminia ime, paska se isha 20 vjeç, kur e shifshe. Tashti, në është dhënë mundësia një farmaset edhe me zgjedhë. Unë du makina shpejta, pa të lehta që shpenzojnë pak, edhe këto veti më duket se ne i plotësojnë makinat japoneze, të cilat janë të projektume me shumë adres. Për gjithfar lloj fuqish ekonomike dhe gjithfar lloj pasionesh motorike.
Un në këtë moment që po flas jam në klubin e Toyota. Dhe më kanë thënë që vetëm mos e harro pavoj. Dhe un atë bëj. Kuptohet që nuk është një makinë shumë e mirë sepse i kam hell ujë i ditë në vend naftës edhe nuk u nes. Deri ku e ke shkelur? Sa nxerë, kick down. I thonë anglisht. Çfarë muzike dëgjoj? Ne gjoj gjithë farë muziket, por në këtë periudhë po më pëlqejnë këta latineve, se kthehet ajo muzika harmonike kështu, kupton edhe. E kam aty ve Bluetooth-in edhe e hedhi nga ajo nga celulari. Kështu që un Toyota ime është një sall koncertesh e Luizse. Gruaja jote çfarë thot kur ngjet makinën shpejt? Gruaja ime ka frikë se vdes ajo dhe shpëtoj unë. E dashuroni si ditën e parë gruan tuaj? Kë? Gruan tuaj. Ja. Ja, s'asht më bet kë. Po ti ishte ashtu, njerëzit nuk do shkonin kur në përgjyqje, në kështu, kupton. I pjesë e madhe u shterron dashuria kaq fort edhe kaq shpejt sa detyron të shkojnë në gjyq edhe me fillu me hedh një zare tjetër, kupton. Po dashnia është një sen që konsumohet. Fatkeqësisht që konsumohet. Për sa kohë konsumohet? Dhe martesa, ka një kohë si makinat? Jo, ka shumë njerëz që vdesin të dehun. A kupton? Dhe unë kam njoft shumë njerëz, a kupton? Po ka një krizë të martesë, e cila vjen nga fakti se martesa është një kontratë për jetë me një sen që konsumohet, si gjitha senet e tjera, a kupton? Dhe kjo duhet të rregullu. E rregulluar është, a din, po shoqënia duhet të tregojë një lloj tolerance se kjo punë mbaroi ose u ftof, a kupton? Dhe s'ka pse unë me vazhdu me jetu në zero, për shembull. Kjo është këtë një gjoj më njerëzit, a kupton? Çfarë do na këshilloje mua dhe grupit Xhirimi që pak a shumë jemi rreth një moshe, ata pak më të rinj se unë, po, në fakt. Për çfarë? Për jetën. Për dashurinë, për martesën. Për dashurinë do t'ju thosha që dashnia është një shkak për cilin ja vlen të lindesh, të vish në këtë botë. Bile, për noken është edhe shkak që ja vlen edhe të vdesësh. Edhe ne dim që shumë njerëz kanë vdekë për hatër, për shkak të dashurisë. Unë ju them që mos u ngutni me u martu, bani karrierë dhe mos u martoni me shumë alkol në kokë. Pra t'jeni shumë esu. Në qofë se ajo do jetë rasti ideal, ose ajë do t'jetë rasti ideal, ju do t'a kuptoni më mirë po t'jeni esu. Është e rëndësishme të bëjmë sigurisht punën që duam, po për shembull mendoni që kanë shumë rëndësi në kohën që jetojmë financat, duhet mendojmë që të pasurohemi? Po patjetër. Ku shkohet pa dhjam? Jenë vete, ne jemi vend që kemi dimën 3-4 muaj. Është e rëndësishme paraja? Çfarë është paraja? Shumë e rëndësishme paraja. Paraja të jep mundësin me qenë një dinjitetshëm. Po, a i shtërmbron disa njerëz? I shtërmbron ata që s'kanë shtyllë korrizore, kuptohet e punë. Unë s'po flasë për ata, unë po flasë për njerëz që kanë një sistem skeletor, moral, të konsistent, pra të mjaftushëm,
paraja, parja pra tjep dinjitet, tjep mundësi me jetu lirshem edhe të sugjeron edhe me kriju. Pse? Sepse ne për shembull luftojmë për bukë gojës. Buka gojës mund të jetë edhe ku diun, mund të jetë edhe levrek, mund të jetë edhe dental, mund të jetë edhe ajo bukë goja tash, a kupton? Por ne kemi tash ti kemi edhe në martesë njeriu ka edhe fëmijë që ka detyrime. Erdhi koha e motorizimit dhe makina është bë një rob shtëpie që don edhe ajo pare, don edhe ajo shpenzime. Mirë po, shvendosja e njeriut është virtut i madh. A din? Pra, fakti që ti mund të zhvendosesh në hapsin dhe ta shikosh botën më në detaj, është një pasuni shumë e madhe që zëvendëson një farë maset edhe studimin. Kështu që në përmjet pares, të fitume me dinjitet, ne fitojmë mate për dinjitet edhe si krijues, edhe si njerëz që njohim planetin në që një jetojmë. Sa doni të jetoni? Po, nga 2-3.000 vjetë për shumë. A ka... Shiko, pyetja e njeriu nuk ngopet me jetë, atin? Por, për sa ku është i pangopshëm, ai mund dhe duhet të jetoj. Vjen një moment që njeriu i ikin shokët, i ik ambienti, i ik ajri, atin? Dhe ai e shef jetën masanej si barë. Nuk rekomandoj vetvrasje, po ajo pjesë e jetës kur ti ke humb interesat dhe nuk ke më interlokutor bashkëbisedues, me siguri që do të jetë një shtesë e bezdisme. Okej, faleminderit shumë. Unë them që me që është pak vak dreke, të juftoj për një ravioli, këtu afër është një cep i këndshëm. Pëlqen ravioli? Dakord, unë nuk i iki sharrave. Okej, faleminderit shumë. Ishte një intervistë siç e parandjeva, një rrëfim jo i mirë, po i jashtëzakonshëm dhe i vlefshëm. Çunat kanë qeshur gjatë gjithë kohës, nuk e di për cilën më shumë, po ishte mes të vërtetës, humorit mirë edhe mesazheve sinqerisht nevojshme. Unë shpresoj ta dëgjojmë sa më shumë intervistën tuaj, zoti Shllaku. Këta çunat këtu i kanë vëru vetes qëllim që të bëhen profesionista. Pra ne kanë qesh. Unë punoj me disa çuna për shkakun të cilët as se marrin vesh ç'a them. As më dëgjojnë hiç. A din? Dhe kjo më se është ajo që i dallon ata me këta. Këta kanë qenë shumë pranishëm edhe unë jam drejtu disa herë bile. Faleminderit shumë. Edhe unë ju falenderoj.